këtë sezon luan me 14.4 pikë dhe këtu arrin të shënuar. Ishte nota e tij. Basketbollisti Elijah Clark i Golden Eagle Yllit ishte i atashëm në përballjen e tretë çerekfinale të play-offit ndaj Bashkimit. Amerikani i Yllit qysh në çerekun e parë tregoi aftësitë e tij. Edhe një treshe. Vetëm gjatë kësaj periudhe ai qëlloi 4 treshe nga 5 tentime. Teksa pjesën e parë Clark e mbylli me 5 shënime nga distanca 6-75 e gjithsej 17 pikë. Playmakerin 22 vjeçar vazhdoi me saksinë e tij edhe në çerekun e tretë e të katërt. Distanca nuk ishte problem për të. Vazhdimisht qëlloi për 3 pikë duke përfunduar takimin me një përqindje fantastike, pasi nga 13 gjuajtje shënoi 11 herë apo saksi 84%. Elijah Clark ndeshën e mbylli me 36 pikë të shënuara për 29 minuta sa ishte në parket. E fakt interesant është se amerikani para këtij takimi në 10 ndeshje të kaluara për Yllin kishte shënuar gjithsej 11.3 pikësha. Edhe një herë tjetër. Teksa ai inspiroi fitoren e Golden Eagle Yllin ndaj Bashkimit që përfundoi me shifrat 97-79. Ylli në këtë mënyrë kualifikohet në gjysmëfinale të play-offit ku do të ballafaqohet me Real Vecin për një vend në finale. Shënoi 19 me 7 kërcime, 4 asistime.